Barazimi pa gole në Elbasan Arena ishte ndoshta rezultati më i drejti për balljes me Skënderbeu dhe Partizanit të Beogradit, një ndalje që lë të dyja skuadrat me shpresën për të kualifikuar më tej. Në tribunën e Elbasan Arenës ishin prezent shumë personalitete të njohur të politikës dhe sportit, që dhanë opinionet e tyre mbi derbin Ballkanas. Shqipëria ka dhënë prova që ditë organizoi ndeshje të, le të themi, edhe të një risku të lartë, ditë i organizoi shumë mirë, dhe kjo e sot më vërtetoi akoma më shumë këtë. Nuk është se kisha në imerak se do ndodhe në një ndeshje, por vërtet kisha shumë dëshirë që Skënderbeu kishtë të merte 3 pikë sot kundër Partizanit Beogradi. Por gjithësi, ishte një ndeshje e bugur. Një ndeshja ishte e vështirë, sepse Partizanit Beogradi është një ekip mjaft i njohur. Dhe besoj që Skënderbeu pa Gavazën në një magën do të konsideroj fitore këtë rezultat. Mendoj që loj shumë e mirë së në dhe si shkoj loja në barazimi i drejti ishte dhe se për neve, po duhet a fitojnë në këtë ndeshje, sepse në jetë shumë shumë avantaje për të kalu për më te. Po me gjitha mungesa të ndjenë këto lojtarë të krau, plus edhe një maga që do ishin forca plus për ne. It's a pleasure. Është një kënaqësi, vërtet një kënaqësi që jam këtu. Grupi B i Europa Ligës kryesohet me 7 pikë nga Ukrainasit e Dinamos e Kievit, ndërsa Young Boys ndodhen të dytët me 3 pikë. Skënderbeu dhe Partizani Beogradit kanë secili nga 2 pikë me 2 skuadra që do të kenë një tjetër përballje direkte më 2 nëntor të këtij viti në Serbi.